por kishte edhe një element që ndoshta nuk është i rëndësishëm, por të paktën nga ajo çfarë kemi mësuar shohim në vizita aq më tepër të këtij niveli, mungoi një takim në kryeministri me kryeministrin Albin Kurti, u mjaftua vetëm me atë darkën e punës. Tani nuk i di prapa skena, nuk dua të... Ne nuk i dim, thjesht po e them si se darkat e punës zhvillohen gjithmonë me personalitetet, po prap ka një takim zyrtar. E kuptoj dhe keni të drejt, e kuptoj dhe keni të drejt, do të kisha dashur që di prapa skenën e arsyes që nuk ndodhi një gjë e tillë, sikur në atë që them papjekurin politike që kemi e vazhdojmë të kemi në shtetet tona, edhe në këtë rast duke që është një garë e një publiciteti, shumë pak flitet për përmbajtjen, shumë pak flitet për përgatitjen që është bërë për të ardhur deri te kjo vizitë. Nuk dim se si realisht ndodhi që në fillim të vitit, kur të gjithë të tjerët ishin, po them prapë në dehjen e festave të fund vitit, të vije deri tek një vizitë kaq e rëndësishme një shteti, kaq e rëndësishëm një përfaqësuesi, kaq e rëndësishëm. Edhe pse unë personalisht mendoj që largimi i Bashkimit Evropian në udhëhecjen e ministrit të tanishëm të punëve të jashtme Cameron është dëshmimi më i madh evropian i historisë së zhvillimeve politike, por ajo është një çështje tjetër.